Vendi i parë me vendin e fundit në kategorinë superiore përballen sot në stadiumin e qytetit të Vlorës. Ju përshëndes të gjithëve, miq të Super Sport. Do të jemi së bashku këtë sfidë mes Flamurtarit dhe Partizanit. Një pjesë të tifozerisë së Partizanit kanë udhëtuar për ta mbështetur këtë skuadër. Fillon dueli përmbyllës i raundit të 12 në superiore. Me të parën Çinari, mjaft mirë kombinimet e skuadrës Partizanit tashmë Trashi në të majtë, vjen krosimi i tij në krahun tjetër me kokë Bardhi. Shpëtohet porta. Nasir Hasani, krosimi i tij është i ulët, Moçka e kontrollon. Për pak mund ta mbrinte Jurgen Bardhi. Shohim nëse do të provoj portën apo krosimin. Është disi larg si distancë, gjithsesi provon portën Trashi, e prek Moçka. Shumë e bukur gjuajtja nga distanca. Një Trashi, shon topi përpara, pasimi për William Cordero, provon djathtë Cordero, jashtë. Sa e rrezikshme ishte gjuajtja e brazilianit William Cordero Melo, shkoi jashtë kuadratit tentativa. Niset Telushi, e djathta e tij, e devion Moçka e më pas në rrjetë, ka realizuar Egzon Berica. 0-1. Kalon në avantazh Partizani në Vlorë, Telushi goditën standarde, grushtoi Moçka dhe Berica u lëshua drejt topit të mbetur aty për ta dërguar në rrjetë. Ripaj, Simi Ripaj në qendër, vjen goditja në rrjetë, Bajram Nevi! Barazon Flamurtari, vjen goli i parë. Në krah është Bajram Nebi dhe Haruni, shërbehet 20 vjeçari Shaqir Haruni, pasimi i tij në krahun tjetër, nuk e kontrollon në rrjetë dot. Xhevahir Sukaj, William Cordero. Edhe njëherë William Brown brenda zonës, Brown ndalet nga Moçka, çfarë shansi për Partizanin. Një sfidë emocionuese po zhvillohet tashmë në Vlorë. Izmir Trashi, krosim me të majtën i Trashit, mbetet topi aty për pak Bardhi. Nuk ja doli. Mundësi e artë tashmë për Partizanin për të marrë maksimumin në këtë transfert. Vjen Mala, pasimi i tij në qendër, Cordero, Moçka! Hero, shpëtim Moçka! Ndërkohë, këtu ka pretendime, ka pretendime Telushi, asgjë nuk vjen vërshëllima e Jorgjit, por sa vendimtar është Moçka. Krosimi në zonë dhe këtu fiton faull Sukaj dhe mbyllet gjithçka. Mbyllet gjithçka në Vlorë, barazim mes Flamurtarit dhe Partizanit.